Pandeluarmi. Në historitë apartamentit, në historinë apartamentit 2XL ka pasur shumë, po shumë ngjarje. Ngjarje të cilat kanë lënë gjurm, ngjarje të tjera që kanë bërë epok. Dhe njëra prej tyre po zhvillohet tani. Është më e dhimbshme dhe më e fuqishme se Montagët dhe Capuletët, se Romeo dhe Julieta. Zonja dhe zotri, në hundën e shtetit këtu në 2XL zhvillohet një histori dashurie, e cila sloganin e saj e ka po të shopër mas, po të shopër mas. Është fjala e bukur latinishte që sikur buzët e gentit e than, cupi nuk e haroi kur. Dhe ajo në shpirtin e saj ka bërë tatuazh po të shopër mas, po të shopër mas. Çfarë ndodh? Dua t'i thras këtu dhe ta sqarojmë një herë mirë këtë dhimbje të madhe që na ka kapluar gjithëve, sepse çdo nën shqiptare vuan me historinë e këtij çifti. Hajde gentit dhe cupi. Hajde. Jo, s'ka gjë, s'ka gjë, cupi. Genti, po të shopër mas. Atere, genti dhe cupi, më dëgjoni me mend. Më dëgjoni me mend. Më dëgjoni me mend. E ti cup, dashuria të ka verbuar. Po. Po lere më qetësom valla, ç'a. Po qetësom, ç'i shkëmo vetëm. Gen, ka verbuar, më ka verbuar. Gen, bllokët e ngritorën, aty si vit. Gen, gen, më dëgjoj makina aty. Gen, më dëgjoj pak, të lutem. Genti. Është dhunshëm, nuk e dua këtë. E di, po dëgjoj genti. Dua që t'i japësh dhe një shans kësaj historie, gen, të lutem. Provoje vetëm një herë, vetëm këtë kësaj radhe dhe nuk të kërkoj më. Tani a ti jap shansin që ta hedh nga kati 5? Jo. Jepi një shans dhe për ta bërë të gjithën më të bukur, Gent, kam një mendim. Sepse e di që ti lexon dhe e di që nuk duhet ta marrë vesh Albano jo, dhe Juli. Jo, prit, ta seroj. Nuk ka marrë vesh Albano dhe Juli, është unë Juli, Albano dhe zëri i popullit. Dgjoj, më dëgjoj me mendje. Nuk do e marr vesh njerëj, e di pse? Sepse historisë suaj kam vendosur me që unë mendoj që publiku shkojnë si çift apo jo. Atëre, unë kam vendosur që historinë tuaj të gjithë tan Genti. Historinë tuaj. Po, burr, kush ta po? Ha më ço. Genti të gjithë tan po Genti. Jo, ti je goc, ço. Kush ishe? Ai, më dëgjoj me mendje. Më dëgjoj Genti, të lutem, përqendro u nxirë pak atë bonizmin, mirësinë tënde dhe më dëgjoni. Unë që t'i japim disa nota romantike siç duhet, historinë tuaj e kam zhvendosur në kohë, e kam çuar në mesjet. Atëherë nuk ishte celular, nuk ishte email, nuk ishte edhe Albano ama dhe Jul papërsisht. Në mesjet. Jo, po, e kam hequr dhe Facebookun dhe ju, që dhe mos t'ju zbulojnë, mos t'ju dekonspirojnë ata dy palaçot, Llafazanët, Llapaqenët dhe mbi të gjitha thashat e magjinte ndyr, ju do komunikoni me pusulla, vendi që do lini pusullat. Me letra mo? Po, me letra. Sa bukur Genti! Si me zoj, ciu. Sa bukur! Dijo, Genti jepja një shans, Genti jepja një shans historisë. Atëherë, letrat, do i vendosni tek koltuku kuq, aty do i lini letrat. Vjen cubi, fap fsheurazi, lë pusullën e saj, Genti lexon dhe i përgjigjet kështu, një histori mesjetare do zhvillohet, një dashuri e madhe do marrë jetë, dakor? Mama pëlqen. Atëre. Mama pëlqen. Okej. Largohuni të dy njëri nga cepti tjetër, Si do ja vendosni Lukina Uçerve 2? Okej. Largohuni nga sallat, se kam diçka për t'i thënë publikut. Tani, si në çdo histori shekspiriane, vërtet është dashuria e madhe, pa autori nuk lë pa futur dhe dy qelbësira. Julian de Deda dhe Albano Bogdanovic janë dy thashëthema xhin të ndyrë. Asnjë nuk bën tjetër në jetë përveç se ngatrojnë dhe bëjnë lëmsh njerëzit që vërtet duen dhe kanë si qëllim të prishin dashuritë e madhe. Çuna, ne po do punojmë, ç'a do bëjmë? Krejt papritur, juve dy bëheni të padukshëm. Hë? Ja u bëm, s'duket. Shkofshiuni në përcepa sepse pusullat do fillojnë të shkëmbehen dhe ju duhet i bëni lëmsh dy të dashuruarit. U morën vesh? Prit, prit një sekond, utur. Po futemi këtu poshtë, futu këtu poshtë. Jo, më hajrim brapa koltuqit. Futu më këtu. Hajde më këtu se është ngushtë aty. Hajde, zemra. Oh. Ja paska në rëmë të vetëm bura me gjinse. Mos da bine në gosë me fundë. Që i shyri me fund, jeni ullë dhe fund, Allah, bravo, mirë, shumë mirë. Thank you.
Me pa drejt syrit. Ja që na fute këtu mor. Qik që shkruan, e dashur, gjupi, cubi, si e ka kjo. Vërtet që pak më paru të akuan, vetëm 2 minuta kanë kaluar, por mjaftuan që zemra ime të dridhej si motor nafte gollë si dysh, këpë, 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 këpë. Bisha ka, i ka shkruar që zemra ime të dridhej si tërmet, nga dashuria, të dua. Julian. Japim një përgjigje si që ka hije. I jepi një nga të tujat. Fap, ja ku kësha një letër në gjep. Fëqy, tre bas buke, dy para buke. Gjasme, jo, po shkruaj akshu si farmaciste, kuptoj. Si që pat, Genti i la një pusull të sinqert. Por Cubi do lexoj, duke menduar që është Genti, pusullën që i shkruajti shkrimtari madh Albano Kadareja. Ka ardhur letra me siguri tek vendi më tha. Këtu. Ja ku që nga. E dashur Cubi, bukur, t'ingëllum. Ka diçka që ka kohë që unë dua të ta them. Të më propozoj për martesë? Mendoj se pikërisht tani është momenti i duhur. Rezarta shkurta është më e gjatë se Elvana gjata. Ka mundësi që ky duhet jetë ndonjë kod të shoh për masë. Okej, po të shkruaj edhe unë pra diçka. Një më shqiton. Po pra, Rezarta shkurtra është e gjatë, nësa Elvana gjatë është e shkurtër. I, jam e gjimnaz, u. Dashur Genti, unë mendoj se ke të drejtë. Konstatimi yt duhet jetë pa tjetër i saktë. Gjatësia është e rëndësishme. Ku të dalë? Oh, e kuptova? E kuptova? E kuptova? E kuptova? E kuptova? Qa la fos, pa shiko njerë. Emo, qa la fos. E dashur Cubi. Vazhdojnë kjo me dashuria. Aji, në qovë se me konstatim, do të nënkuptosh faktin që unë të dua, thot, po, është i sakt. Qëndisja qik. Qëndisja qik shunit e që nga rënë nga sëmra. Atë kjo merë fund. Bëj një nga to. Pas kam letra në gjep. Me atë shkrimin të në gjema kësi ruaz. A drejtor, a drejtor. O plaqë në vëndë. Hajdi shpejt, hajdi. Hajdi le zëjtë jo, Marika. Dhe Cubi vjen të lexoj se çka shkruar Juli. Cubi, e ka
dashur ky? Okej, Melse. Bilardo normalisht ka 15 bila. Plus çokun bën 16. Sa i thellë që është ky genti? Ocean, ocean, është problem. Treton që Bermudës është. Vitë via i Corrado Catani të shi. Kryetari bashkisë shërnon dorë në Catani. Genti. Oh, ku iku kjo shpirti im, zemra ime, ku shkuan këto? Genti. Kështu është dhe kështu ka përqenë gjithë një. Jeta është një loj bigjozi. Dhe gjithë presin, 4 shtatat. Mos luan, ore, mos luan bigjoz kjo. Ha? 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 What are you doing here? O, që do të ti? Që do të ti? Qa zë këtu për shtë të ti? Êshtë dhoma ime, ma. Eko ti pa jashtë ati, që ka dhoma jote? Eshtë e këtesh, ma. Që ka dhoma jote? Që e pësirë? Êshtë dhoma ime, ma. Ha? Êshtë dhoma ime. Ha? E pra. Ha? This is my room. Ha? You, what are you doing here, my friend? Here, dresh, ma. A më që kështë i shëmë më burë, më, ha? Qa thot kjo? Qa thot kjo, mërë, bigjozi? Jeshtë në të rezi kjo? Po si kur e nisëm me romance dhe përfunduam me bigjoz? Shkëm më betë. Spa e kuptoj. Hajtë shpekte do vi Sofika, hajde. Dalë t'jam drojt për. Po, t'u mblodhën gjithë debila t'su. Që e kam shkrujtë? Një ditë që koas vjen, që unë që jam me ty, që një ditë që koas vjen, që nuk jemi që atë... Që unë të duha si! Në dojni! Të kemi gjuar këndo me dati, në ditë që bosh vjen, habi gabo! Që është kjo? Kjo nuk është letër! Uja, ja, që gajtë edhe. O cubë? O cubë? Ku të do cubë këjma? Ua, o cubë! Më kanë quajtur të çmëndur, më kanë quajtur të shëmtuar, më kanë quajtur të papërgjeshëm, më kanë quajtur mashtrues, më... Po kur nuk më kanë quajtur Hasan? Hasan? Se kanë quajtur Hasan? Po e quaj unë, e quaj unë direkt Hasan, Hasan im. O Hasan, o Hasani im. O me Hasan, o! O Hasani, o Hasani im! E, se ta tregon pinguini, pa. O Hasano. O Hasano, o jeta ime. O Hasano, o jeta ime. Jo, me qime.
Kjo më vlam, më thot, kjo më thot të tu aty dhe shkon me njërin që ka emrin Hasan? Së s'po e mor vesh? Hasan. Si që thashe dhe tek teksti i këngës, kam më shumë lek në portofol se Hasani. Qen ka lidhur me Hasanin. O, tempera umores. Ja ku shkojnë dashurit e shekullit 17. Se çfar do ndodhi në këtë tragedi të nderuar miq, do e ndjekim javën e ardhshme këtu në apartamentin 2XL. Publicitet.